David De Gea nuk ka rinovuar ende kontratën e ti me Manchester United dhe më shumë mundësi do të vazhdoj karjerën e ti me djajtë e kush pas 12 sezonesh. Prandaj për tjeri spanyol po shikon për rreth dhe njën nga opcionet që mund të marrë në konsiderat është dera e shtëpisë Romës në Seria A, në fakt me kërkes të shprehur nga Jose Mourinho, një operacion që mund të jetë shumë i shtrejnë për presidentin e klubit, të cilët me gjithë të të dëshirojnë të përpichen që të kënaqin trenjerin portugez.